Gjatë periudhës 2025-2027, operatori i sistemit të transmetimit parashikon të kryejë 16 miliard lekë investime, apo rreth 160 milionë euro për zhvillimin e rrjetit të transmetimit. Projektet kryesore që do zhvillohen gjatë 3 vjeçarit të ardhshëm bazohen në studimet e kryera nga kompania publike e transmetimit, ndërkohë që sipas dokumentit të siguruar nga televizioni Scan, programi i investimit është fokusuar në 4 pika kryesore: rikonstruksioni i linjave ekzistuese me normë të lartë amortizimi dhe me rëndësi për sigurinë e sistemit, si dhe ndërtimi i linjave të reja unazore duke rritur sigurinë e furnizimit, janë dy prej tyre. Po ashtu fokusi do jetë rritja e kapaciteteve akomoduese të rrjetit në funksion të mbështetjes së politikës së diversifikimit të burimeve të energjisë elektrike dhe lidhjen e centraleve të burimeve të rinovueshme të energjisë që parashikohet i shtohen sistemit elektrik. Ndërkaq, pika e katërt e programit përfshin rehabilitimin dhe ndërtimin e linjave të reja të interkonjeksionit, duke bërë të mundur rritjen e shkëmbimeve ndërkufitare, sigurinë dhe besueshmërinë e operimit të rrjetit, si dhe cilësinë e furnizimit me energji elektrike. Në dokument specifikohet se nga 16 miliard lekë investime të planifikuara, rreth 27% do financohen nga fondet të huaja, ndërsa pjesa tjetër parashikohet të realizohet me fondet e vetë kompanisë publike të transmetimit.